kemi edhe një surprizë, një vlerësim për një mikun ton të kahershëm që ka 10 vjet e më shumë që e ndjek misionin ton, për doktor Petro Koçin. Meriton aq shumë nderime nga misioni ju, por ne zgjodhëm një nga vlerësimet e fundit të modeluar nga organizmat tona, institucionet tona botërore, është medalja e artë veprimtari shquar, ose i ndritur më saktë i njerëzimit. E performuar në emrë të misionit tonë, të Universitetit të Kombeve Bashkuara dhe të Akademisë të Kombeve Bashkuara. Atëherë, i nderuar, nga ditë këtu mi disnesh, në krah miku tonë, e ftoj doktor Madhu Krishanin, si njëri i bekuar nga Zoti, si njëri shërbëtor i Zotit, si njëri udhëheqës shpirtëror i shumë komuniteteve për ta dorëzuar. For Petro Koci. Petro Koci. My role model, hero, leader, peace missionary, dynamic man, world famous man, and our alumni of our Academy of Universal Global Peace very long time back. It's a pleasure. I'm really blessed and honored. Modelit të politikanit që do dëshëronte të kishte çdo vend, modelit të misionarit të paqes, miku ton, normalisht edhe një ndër ndjekësit ton më korrekt, zoti Petro Koçi, shumë kënaqësi. He is a great personality. As I wish for him that he should be the prime minister of the Kosovo, it is from my blood particle. Every blood particle, it cries and say that my Miquim should become a top leader in the coming leadership of Albania, prime minister, president, and top man. Nga çdo vend e gjakut tim që ai të jetë top lideri, kryeministri apo presidenti i Arsenal. He deserve that. He deserve. Urimaj, urimaj, urimaj. Thank you very much, doctor. Thank you. Atëherë kemi edhe diplomat për katse, si nga Universiteti i Kombeve të Bashkuara dhe nga Akademia Botërore e Paqes. Dhe kam dëshirë që këto dy diplomat i dorëzoj një zonjë me që ka ardhur shumë me tangërlik të madhë nga New Yorku. Se di kush ma ka nxirë këtë emër, po më thjesht se unë nuk ka në grupë sot. Po për Petron dhe mos ma ipshi do ta mesha me zorsh. Se është miku im më i vjetër i 90-s. Let me tell the significance of this certificate, this award, very prestigious award, which we give to the prime ministers and the president, is a parliament chairman. So this certificate is from the United Nations University for Global Peace. The name of the award is Human Excellence Golden Award. For the purpose of, it is written over here. Aktivist ndritur njerëzimit. Aktivist ndritur njerëzimit. Yeah, for the purpose of his excellent contribution for many decades, for his excellence contribution for building up a peace-loving, peace living and peace practicing community without any discrimination of any ethnic or any religion or anything. Urime, urime, urime. Petro, si juroj gjithë mira që ka bota dhe juroj dhe një diçka, së shpeti inshallah e shohim president të Republikës. Urime. Allow me that there is one more certificate that is called Excellent Activist of Humanity. And to represent our this all organization, which is called American Diplomatic Mission for Peace and Prosperity, Academy of Universal Global Peace, and also United Nations University for Global Peace, he is our authorized national global representative as a human right, as activist for the whole world. This time we have nominated Ambassador Lumtri to represent in United Nations. Though as a minister he can go, but we'll be happy to nominate him to represent all of us in United Nations in the coming days. Urimai, Urimai, God bless you, God bless you.
Doktor profesor Suleiman Abbasi nderuar nga misionet tona me titullin Generali I Paqes Eisenhower. Nderuar zëvendës ministër, doktor Petro, unë nuk do të them fjalë se I thanë gjitha, por një dëshirë do ta shpreh, se e kam thënë dikur që në aspektin edhe një si një ideolog në politikë, po dhe si njëri I perspektivës në politikë, për të gjitha vlerat që përfaqësoni në personalitetin tuaj, si Petro, në personalitetin tuaj si politikan, në personalitetin tuaj si njëri I paqes dhe I humanizmit, vlerat që keni marrë nga zyra misionit diplomatik, vërtet edhe unë dëshiroj që të shikoj më lartë, në mënyrë që të gjithë të sistem vlerash që ju përfaqësoni dhe që jeni një që të është nder dhe krenari për zyrën e misionin diplomatik, të vendosni edhe në shërbim të komunitetit, të qytetarve, të shtetit dhe të kombiton. Dhe kjo mundësi është, unë ju uroj suksese dhe e kam krenari dhe nder që ju dorëzoj këtë diplom në emër të zyrës misionin diplomatik. Falenderit, nderuar general. Emë komandanti im I vjetër, kujtim Hysa, dëshiron të thotë dy fjalë për këtë ceremoni. Urdhro, është nga misionarët më të hershëm të shërbimit tonë. Edhe pedagogë e lumës, kam kohë për ta punë ka mërë. Unë për zotin Petro kisha që urime për dekoratën e zotin Nelson Mandela. Më të e për Petro në në njëpë. Që student, para lumës, të ditë, ka qenë zëndës me medalje në shkollarë, fakultet, që kam bërë rubrikën e anglisës, gjithashtu, në vitet 97-2000, ka qenë miku më I ngushtë I gazetarëve dhe dikur kam qenë drejtori I televizionit ABTV, drejtori informacione, edhe gjithmonë kur na ndërtonin barikada, Ikim qanëm si fëmijë vëkur të Petro, Petro, hajde në ndimo, se dhe ne ushjeri me një kronika, po s'ka qenë kështu. Gëzojmë edhe për ju që ushë përblivet me këtë edhe, gjithë më në bashkë kështu si që qemi, në vazhdoj, gjithë. Ju faleminderit atëre të sa foto zyrtare, apo do flasë? Do them, ja, po. Do flasë fare shkurt. Shkurt, okej, okay. Gjatë si dush. E para jam shumë I emocionuar dhe I lumtur që kjo ceremoni u bë bashkë me ceremoninë që u dekorua Lutfiu, sepse jemi miq të vjetër dhe e dyta ai është nga Kosova, unë jam nga Shqipëria, dhe unë jam nga Kosova, ai është nga Shqipëria. Sigurisht që më përfaqësoj aktualisht një profesion që është kompromentuar, thjesht sot politikan, përgjithsisht njerëzit e konceptojnë si një profesion që e ka ngatruar njeriu brenda atij profesioni. Unë jam përpjekur që edhe në këtë profesion të dëshmoj se mandati I qytetarit është më I rëndësishëm se mandati I politikanit. Dhe besoj me këtë motiv do të eci gjithmonë deri në përfundim të karrierës politike. Unë I mirë kuptoj edhe urimet tuaja, se janë edhe të rastit, po më thënë drejtën mos na uroni për ato vende që janë të zëna, se janë të lira. Por lirohen me çizme nuk. Për mua jeta është gjithmonë ajo betejë mes të mirës dhe të keqes, edhe Me gjithse politika është një, shpesh një alibi shoqërore. Të gjitha nga jërë të këqijat e jetës dhe të shoqërisë, ja veshin politikës dhe unë e theksoj dhe është alibi shoqërore shpesh. Sepse të gjithë politikanë njërë nuk janë një loj. Sigurisht ka politikanë që mbartin me vete dhe mëkate dhe faje dhe që duhet të përgjigjen për këtë gjithë. Por është një shumicë e tyre, unë ju betojmë për këtë që janë pozitiv, janë shumë të mirë, dhe në atë betejnë mes të mirës dhe të keqës, kuptohet,
janë në kraun e smirës, por duhet ju them dhe këtë gjë. Të marrësh pushtetin, apo të ambash pushtetin, është me letë e sa të qeverisësh. E kam këtë jo përshka këtë qeverisës që nga njërës keqdashtë dhe që tenton të më shumë të përfitoj klasa politika nga qeverisës e sa populli, por gjithmonë me mirë dashje. Dhe mon, ti do të qeverisësh mirë, por është e vështirë. Është e vështirë sepse ti duhet veprosh në një ambient të caktuar shoqëror, në një ambient të caktuar mentaliteti, i cili shpesh pengon. Domethënë lufta e politikanëve është mes kësaj, pra mes qëllimeve, do thoja unë, të mira, pozitive, dhe ambientit ose status quo-ve që nuk të lejojnë. Kështu që politika është e bukur edhe për shkak të kësaj, sepse është një sfidë e vazhdueshme. Dhe sa më lartë jesh në hierarkinë e politikës, sfida aq më e vështirë është. Kështu që unë kam pasur disa detyra të rëndësishme, jam përpjekur që të bëj më të mirën, por gjithmonë duke respektuar atë që thash në fillim. Për mua, mandati qytetarit është më i rëndësishëm se mandati i politikanit. Faleminderit.